Ne themi se, ose ne pretendojmë, pra që emri Allah nuk derivon prej përdorimit njerëzor të fjalëve, pra nuk është emërtim human, por është emërtim i shpallur drejt për drejt nga Allahu subhanahu wa ta'ala për veten e ti. Dhe emërtimi Allah i Zotit do të thotë qënje e cila atribuohet me të gjitha cilësit e përkryera. Pra, si do që të thuash el-Khaliq, apo el-Raziq, apo el-Rahman, ai është Allah. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wa ashabihi al-kiram al-muhtaddin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amin. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين إنك أنت العليم الحكيم. Me emrin Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit, lavdë dhe falënderimet takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, krijuesit të gjithësisë, sunduesit të universit. Salavatet dhe selamet më të përzemërta shkojnë për Muhammed Mustafan, më të nderuarin e pejgamberanëve, mbi familjen e tij të ndëruar dhe të pastër dhe mbi shokët e tij fisnik, pishtar të udhëzimit dhe mbi çdo njeri i cili ka pasur udhëzimin e tyre deri në ditën e Kiametit. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundos, që të na mundësoj dituri të dobishme dhe të na bëj dobi prej asaj diturie që na e mundëson. Amin. Të ndëruar besimtar, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Vazhdojmë në ciklin e komentimit të Suretul Fatiha. Dhe mbasi kemi shpjeguar disa detaje të rëndësishme rreth istiadhes apo asaj që ne themi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kërkojmë mbrojtje prej Allahut nga shejtani i mallkuar, dhe mbasi kemi shpjeguar dhe kemi treguar disa detaje rreth besmeles, asaj që i themi Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit, jemi ndalur tek fjala elhamd dhe kemi dhënë dhe kemi shpjeguar disa gjëra interesante të vlefshme për këtë fillim të kësaj sure kaq të madhe. Dhe si që vini re, Suretul Fatiha fillon me Elhamdulillah, e shpjeguam pra Elhamin dhe tashi do të ndalemi tek emri Allah. Për emrin Allah, gjykimi jon bazohet në gjykimin e linguistit El-Khalil dhe atë të Sibawayhit, ashtu si kurse edhe në shumicën e usulistëve dhe fukahave. Tani, tema e emrit Allah është shumë e gjerë për të trajtuar mes dogmës, doktrinës, gjuhës arabe, të savufit apo përshpirtjes dhe zuhdit, dhe sot do të mundohemi të përmendim disa gjëra esenciale le ta gjuajm rreth subjektit, duke sill në vëmendje arsyetimin e dietarëve për meselen fjalë, pa dashur xjerohemi në argumentime që nuk kanë shumë interes për audiencën shqiptare në lidhjet me teknikalitetet e gjuhës arabe, përpos vetëm nëse është jemi të detyruar që të shpjegojmë disa gjëra bazike. Emri Allah në Kur'anin e Kerimin përmendet 2699 herë, nëse marrim parasysh edhe
besmelen, bismillahirrahmanirrahim, në fillim të surës El-Fatiha. Dhe po të kemi parasysh se mushafi apo libri fizik i Kur'anit Kerimit i ka ndiku tek 300 flet dhe në fletet përkatëse përmban rreth 250 me 260 fjalë. Probabiliteti i përmendjes së emrit Allah është 9 herë për flet. Tani, unë personalisht nuk jam fan si i përllogaritjeve numërore dhe në atë se si unë personalisht e shoh teologjinë nuk shikoj ndonjë përmbajtje qendrore teologjike në numra dhe për këtë arsye nuk do të fokusohemi në këtë çështje e cila është periferike, përpos një farë kuriozitetit të informacionit. Tani, që mos i ngelemi mangët edhe këtij informacionit tek numri prej 2699 herë është emrit Allah në Kur'anin e Kerimit, nuk e kemi përfshirë, pra nuk përfshim edhe shprehjen Allahumme, e cila është kur i drejtohesh Allahut me një lutje o Zot, o Allah, që në Kur'an i Kerim përmendet 5 herë. Disa mendimtar kanë thënë se emri Allah është i preardhur prej fjalës Elehe, që në gjuhën arabe do thotë Abede, të hajera, që është si konceptim i konfuzionit të arsyes për mos arritjen e perceptimit. Për këtë arsye tek ky grupim dietarësh dhe mendimtarësh, sipas fjalës Elehe apo Elihe, Perëndia Elila, pra quhet Me'luh, pra i adhuruar, dhe Ilahe në gjuhën arabe është adhurimi, ato që neve konvencionalisht e njohim si ibade, por do ta shohim më mbrapa që nuk është pikërisht ashtu. Ndërsa dietar të nivelit më superior se këta kanë thënë se Allah nuk është dhe nuk mund të jetë emri për ardhur për prej fjalës tre shkronjëse që në gjuhën arabe quhet thulathi e lehe, ndryshe nga fjala ilah, që në Shqip do thot Perëndi, ky emër mund të jetë edhe i preardhur prej Elehe. Ne themi se, ose ne pretendojmë, pra që emri Allah nuk derivon prej përdorimit njerëzor të fjalëve, pra nuk është emërtim human, por është emërtim i shpallur drejt për drejt nga Allahu subhanahu wa taala për veten e tij. Dhe emërtimi Allah i Zotit do të thotë qenie e cila atribuohet me të gjitha cilësitë e përkryera. Pra, sido që të thuash El-Khaliq apo Er-Raziq apo Er-Rahman, ai është Allah. Pra Allahu është emër i përveçëm i qenies hyjnore. Pra, nëse neve themi krijuesi, themi që është Allahu. Nëse themi rizkdhënësi apo furnizuesi, themi që është Allahu. Mëshiruesi, themi që është Allahu. Kjo do thotë se ky emër, pra emri Allah, është emri përveçëm i qenies hyjnore. Nga anë tjetër, kushdo që dëshiron të përmend një qenie të veçantë dhe e përmend këtë qenie me atribute, ai duhet ta përmend fillimisht emrin asaj qenie, më pas ja përmend cilësitë. Për shembull, siç e kemi edhe neve në komunikimin human dhe njerëzor, ne themi për shembull kur themi Arbeni, Arbeni është, fjala vjen, është jurist, është avokat. Arbeni është gjykatë. Pra, e përmendim emrin e kësaj qenie, emrin e personit, dhe më pas
atributin apo funksionin që kryen kjo qenie. Kjo tregon pra, kjo është një lloj argumentimi që Allahu, në rastin konkret për cilin po flasim, Allahu është emri i përveçëm, sepse nëse themi dëgjues, ai është Allahu është dëgjues, Allahu është shikues, Allahu është krijues e kështu me radhë. Pra përmendim Allahun si emër dhe më pas e atribuojmë. Nëse do të marrim të mirë qenë hipotetikisht pra që kjo shprehje, kjo emër është i preardhur, kuptimi i saj do të kishte një kuptim tërësor që nuk pengon në të njëjtin kuptim dukurinë e partneritetit ose pjesëmarrjen në diçka e tjetër po në atë kuptim, sepse shpreha e përardhur nuk shërben vetëm se kur ajo është diçka e pacaktuar që i ka ndodhur pastaj ky derivim. Dhe ky koncept nuk shpoton prej dukurisë së partneritetit mes shumë gjërave. E nëse është kështu, atëherë deklarimi in la ilaha illallah, ka zot tjetër përveç Allahut, nuk do të ishte monoteizëm i real i pastër, pengues i partneritetit me të tjerët. Por edhe deklarimi in la ilaha illallah nuk mund të konsiderohet monoteizëm i pastër. E përderisa ne themi se la ilaha illallah, ka zot tjetër përveç Allahut, imponon monoteizëm pastër, vetë kuptohet se emri Allah është emër i përveçëm i qenies hyjnore dhe as pak diçka e derivuar prej diçkaje. Shtoi kësaj edhe faktin se nëse Allah do të derivonte prej fjalës Elihe, si adhurim, atëherë Kurani i Kerimit do ta përmendë si formë e origjinës, pra si mazdar që i themi në gjuhën arabe për adhurimin e Allahut. Por përkundërzi në Kur'an përmendet el-ibade, që ne e dim konvencionalisht që kemi të mësuar ibadeti, pra. Dhe këtë fjalën el-ibade e gjejmë edhe si emër edhe si folje në kohë të ndryshme. Dhe vetë fjala te'lih në gjuhën arabe, si emër foljor i adhurimit, prej fjalës ilahe, nuk përmbush kuptimin e ta'abut dhe të el-ibade, pra të ibadetit, apo të bërit ibadet. Kjo nuk kupton se emri Allah është i gjithshëm si emërtim i Zotit që në para ekzistencë, pra që në ezel. Pra nuk është se derivon prej të folurit të arabëve. Allahu xhalla xhelaluhu e ka mërtuar qenien e tij, veten e tij e ka mërtuar me emrin Allah. Dhe këtu dua të tërheq vëmendjen për pjesën shqiptare, të cilë shpesh herë kur i referohen Zotit, e ngatrojnë kuptuarit e emrit Allah. Pra, kur neve themi Allah, shpesh herë na thuhet që pse nuk e thonin në Shqip, po emri Allah nuk është, nuk përkthehet. Dhe si që thamë, pra, është emërtim i qenies e cila i përmban të gjitha cilësit më të larta dhe më të përkryera, qenies supreme, dhe nuk është një kuptim, sepse edhe vetë fjala Zot do të vim ta shpjegojmë në dersin e ardhshëm për pjesën Rabbul Alemin. Edhe Zot e Rububije për shembull është atribut i qenies supreme, qenies absolute, që është i emërtuar me emrin Allah. Për te i kësajt, tani, për të kaluar në disa veçori të emrit Allah që nuk e kanë emrat e tjerë. Emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala. Emri Allah, siç e tham për nga kuptimi, është emër që i përmbledh të gjitha atributet e qenies. Prandaj, nëse i lutemi Zotit me Ar-Rahman, e kemi atribuar Zotin me mëshirë. Por këtu në të njëjtën kohë nuk e kemi atribuar me el-kahër, pra Allahu subhanahu wa ta'ala është nënshtrues i krijesave. E nëse i lutemi për shkak me emrin el-alim, ja alim, i dishëm, e kemi atribuar Allahun me dije,
por nuk e kemi atribuar Allahun për shkakun me el-kudra, me fuqi. E kështu me radhë. Por nëse i lutemi Zotit me emrin Allah, i kemi përmbledhur në këtë emër të gjitha atributet e tij të përkryera e të pafundme, sepse Perëndia mund të jetë Perëndi vetëm se kur ai atribohet me këto cilësi të përkryera dhe të pafundme. Por në këtë aspekt, që mos krijoj edhe konfuzion, nëse neve lutemi Allahut subhanahu wa taala me Rahman, kjo nuk do të thotë që neve i mohojmë cilësitë e tjera. Por kjo vjen nga konteksti të cilën neve kërkojmë të lutemi Zotin, nëse neve duam mëshirë, i drejtojmë me emrin Rahman, nëse neve lutemi Allahut për shtim të diturisë, i lutemi me Alim apo Razak për furnizimin e tjera tjera. Pra nuk është se është ndaluar që ti lutesh Allahut me emrat e tij më të bukur. Por këtu theksuon veçorinë që përmban emri Allah, që është ndryshe nga emrat e tjerë, i cili është gjithë përfshirës i këtyre emrave të cilat me cilat atribohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Specifik tjetër, kemi tek shahadeti. Me këtë duhet të them që nuk pranohet shahadeti askujt, vetëse me emrin Allah. Prandaj për shahadetin e pabesimtarit për të hyrë në Islam, nuk pranohet për shumë të themi, eshhedu en la ilaha illa rrahman. Dëshmojmë dhe deklarojmë se s'ka zot tjetër përveç mëshiruesit. Por, për kundërzin, neve pranojmë vetëm shahadetin i cili ka emrin e Allahut. Eshhedu en la ilaha illa Allah. Dëshmojmë dhe deklarojmë se s'ka zot tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Tani, vim në një aspekt tjetër për të kaluar rrjedhimisht në çështjet cilat kanë të bëjnë edhe me përshpirtjen edhe me zuhdin apo tasawufin. Por ta nisim fillimisht nga drejtshkrimi i arab. Po ta shohim në gjuhën arabe, emri Allah përbohet nga elif, nga lam, nga një lam i dytë dhe nga një hë. Dhe duhet theksojmë këtu, që të mos ta harrojmë, që emri Allah nuk ka shumës. Pra, si që mund të themi Zot, Zotë, Zotra, apo Perëndi, Perënditë, emri Allah nuk ka shumës. Dhe tek ky emër i përbër nga këto katër shkronja, elif, lam, lam i dytë dhe ha. Nëse i hiqet shkronja e parë, elifi pra, ai lexohet lillah, që do thotë të Allahut, apo i përket Allahut, apo për Allahun. Si që themi për shembull, elhamdu lillah, nuk është elhamdu Allah, është elhamdu lillah. Pra, i përket Allahut, hamdi i përket Allahut. Ose si që thotë Allahut në Kurani Kerimin, thotë lillahi ma fis semawati wa ma fil ard. Allahut janë çka gjendet në qiell dhe çka ka në tokë. Por këtij emri, po ti heqim edhe këtë lamin, lille, këtë lamin e parë. Atëherë emri shqiptohet lehu. Për të. Apo e ti. Si thotë në Kurani Kerimin, lehul mulku wa lehul hamdu. I ti është sundimi dhe i ti është hamdi. Elhamd, që shpjeguam dersën e kaluar. Por nëse i heqim edhe lamin e dytë, mbetet hë, e cila është hu, që në origjinë është për emër vetor, dhe thot ai, por që i referohet qenë supreme të Allahut. Imam Razi, të shprehurit hu e ka klasifikuar pre emrave që në gjuhën arabe quhet el esma el mudmira,
për ta kuptuar këtë ndërtimin e tefsirit të Imam Razit, ai në tefsirin e tij ka vendosur emrat sipas kuptimit të tyre, por i dhoj ka trajtuar edhe shprehjen hu si emër tregues i qenies së Allahut, duke e transferuar konceptin mbi emrat edhe si pas shërbimit që kryen në vetvete për emri, i cili është vetor, dhe si i tillë në gjuhë, ai zëvendëson një emër për treguar një qenie, e që në rastin konkret është treguesi i qenies së Allahut subhanahu wa taala. Ai thotë në mënyrë të perifrazuar se aftësia jonë për të kuptuar prezencën e diçkaje e për të dalluar atë nga mos prezenca, është pa dëshifrueshme në realitetin human, si pas niveleve të cilat ndryshojnë në afërsin e gjës dhe nga ne, dhe larkësin e saj, por gjithashtu edhe në plotosin dhe mangësin e manifestit të gjës, pra të dukjes dhe raportit që kemi ne me atë gjë. Dhe çdo nivel i kësaj qartësie që mendojmë se e dëshifrojmë i ka mangësitë e saj në raport me prezencën, prandaj ajo vazhdon të mbetet alibi si jo prezente në konceptin e plotësisë, pra në konceptin sa i plotë është afërsia e diçkaje me ne. Kështu që përderisa nivellet e prezencës janë të pafundme, atëherë edhe hierarkitë e plotësisë dhe të mangësisë janë të pafundme në realitetin tonë, por rjedhoj nivellet e mos prezencës dhe prezencës janë të pafundme dhe anasjeltas. Prandaj, shpreja jonë, ja hu, pra, përmendja e shprejes hu, ka mistere të habiqme dhe gjendje shpirtërore të nivellet larta, të cilat një pjesë mund të shpjegohen dhe të komunikohen dhe një pjesë e tyre është e pamundur për shkak jo të pamundësisë së prezencës së tyre, por të pamundësisë së gjuhës komunikuese. Në një ders të mëpashën e kam trajtuar këtë çështje dhe e kam trajtuar si përmes akides apo teologjisë sistematike, e cila përdor një gjuhë komunikuese dhe të kuptueshme, kemi dhe atë teologjin jo sistematike, e cila mund të emërtohet në një farë mënyrë si terminologji dinamike në kuptimin sepse për shkak të mos përmbushjes së komunikimit të përjetimit shpirtëror, lën boshllëqe e cila duhet përkthehet vetëm se në akte dhe nuk mundet dot domethënë që neve ta komunikojmë gjendjen shpirtërore që robi mund të arri përmes ritualit dhe ibadetit. Biles, edhe ato që mund të komunikohen, po të shohin për shembull nga jashtë janë të mangëta, janë inferiore në raport me realitetin e përjetimit të shprehurit të fjalës hu, pra si që thash. Prej këtu kuptojmë se çdo përpjekje për shpjeguar dhe komunikuar ato që përjetojmë në zemër, e bën të pashtërueshme shpjegimin e tyre. E bën pafundme për konceptet tona humane, për arsyen, sepse përjetimi dhe arsyeja janë dy gjëra të cilat mund të ndërlidhen, pra mund edhe mos ndërlidhen për pamundësi të aftësisë njerëzore përmes arsyes për komunikim. Dhe kjo ka ndodhur edhe me Ibn Rushdin, el-Andalusiu, i cili është përpjekur shpesh herë, do më thënë që të përdor gjuhë komunikues për shpjeguar dhe trajtuar çështjet e përshpirtjes, pra çështjet e njeriut, përjetimeve shpirtërore, dhe gjithmonë sa herë që i cili, sa herë që ka shkruar gjëra të tilla, do më thënë, e ka parë si që ka shumë mangësi në këtë aspekt. Por për të mos u zgjatur më tepër në këtë diskurs, le të mundohemi të përcjellim disa koncepte të thjeshta të fjalës
hu. Pra kur i referohemi qënjës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Robi kur thot ja hu, pra duke i drejtuar qënjës Allahut në vetën e tretë, është si kur a i drejtohet Zotit duke njohur natyrën e vetë brisht, e të nështruar ajsa t'i kërkoj vetës logari si të padenjë për t'ju drejtuar me ti, pra në vetë dytë. Në atë nivel sa robit pyes vetën se çfarë përshtatshmëri e ka mes ti, që lind nga sperma dhe gjaku, dhe ati që përshkruhet i përjetshëm dhe i pafillimt. Dhe përmes kësaj shprehje i drejtohet Zotit si ti thotë se ti o Zot je i lartë nga çdo lloj përshtatshmërie dhe i shenjtë nga çdo lloj marrëdhënie të arsyes dhe imagjinatës, prandaj robi drejtohet në vetën e tretë me Yahu. Shtoj kësaj se ashtu sikurse robi përmes thirrjes Yahu pohon dhe pranon veten e tij të përulur dhe ekzistent i mundshëm për të mos ekzistuar, ashtu edhe pohon faktin se çdo gjë përveç Allahut subhanahu wa taala është ekzistent i mundshëm për të mos ekzistuar dhe se vetëm Allahu subhanahu wa taala është ekzistent absolut, siç thot në Kur'anin e Kerimin, kullu shay'in halik illa wajha, çdo gjë do të zhduket përveç fytyrës tij, pra përveç qenies së tij. Dhe e kam thënë së shpeshherë e përsëris këtë që aftësia dhe mundësia jonë si njerëz për të folur në lidhje me vetë Zotin është ekzistenca e tij. Jo në kontekstin e vetë realitetit të qenësisë së ekzistencës, por në kontekstin e të pohuar se Zoti ekziston. Por i dhoj robi sa herë që e përmend Allahun me diçka nga sifatet dhe cilësitë e tij, nuk synon të thellohet në njohjen e qenies së Allahut. Prandaj kur thotë ja Rahman o mëshirues, domosdoshmërisht përkujton mëshirën e tij dhe natyra e njeriu tenton të kërkoj hise të saj, pra kërkon të tentoj pjesë të saj mëshire. E njëta është edhe kur thotë ja Kerim, ja Muhsin, ja Gafar, o Bujar, o Bamirës, o Falas. Për shkak kur thotë ja Melik, o Sundues, aty duam apo s'duam përkujtohet mbretëria dhe sundimi i Allahut. Dhe çfarë mirësish përmban sundimi i tij e përjedhojnë natyra e robit, tenton të kërkoj hise të saj. Pra tenton që ta gjej veten e tij në këtë lloj tabloje universale. Se po se gjeti veten e tij, domethënë ai është i humbur në këtë botë. Domethënë duke sikur ka marr ai konfuzioni dhe ajo vorbulla e kësaj jete e cila është në vazhdimësi e sipër. Prandaj kur themi ja Melik, e përmendim Allahun dhe parafytyrojmë sundimin e Allahut dhe në këtë pjesë të sundimit të Allahut duam po zduam neve tentojmë të kërkojmë atë hisën pjesën tonë se ku gjendemi tonë. Robi ka dëshirë për shkakun për karrierën. Edhe kjo është pjesë e sundimit Allahu subhanahu wa ta'ala, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili jep edhe sundimin edhe sundimtarët e tjerë, apo pushtetet të njerëzve të tjerë. Nuk është ata e vetë zotërojnë një gjë të tillë. Por kur robi thot Yahu, pra kur Allahu t'i drejtojmë në vetë të retë, robi e di se ai është vetëm Zoti dhe nuk përkujton asgjë tjetër përveç këtyre që tha më sipër, mirësive për të marrë hise prej saj apo mëshirës për të pasur e hise prej mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk përkujton asgjë prej këtyre. Pra përkujton vetëm qenën absolute dhe nuk lyp asgjë. Prandaj edhe shpirti mbushet me nur që nuk përmban drithijet e lypjes. Por vetë të kënaqësisë së Zotit kur robi e përkujton atë. Në frekuencat të këtij dhikri përftohet malli, në gjuhën arabe apo në
terminologjin e tasawufit quhet ash-shauq. Ash-shauqu lillah, malli për Allahun, që është dëshira e fortë shpirtërore për takimin me Allahun. Dhe ash-shauq është siç ka thënë edhe Dhunnun el-Masri, një nga euliat e Allahut subhanahu wa ta'ala, ka thënë është meqami më I lartë, pra është grada shpirtërore më e lartë që mund të arrijë besimtari. Imam Razi në tefsirin e tij thotë është meqami më I bukur dhe më I hareshëm e I gëzueshëm. Më thanë pra se kjo frekuencë e këtij dhikri përfton mall për Allahun, sepse shpreha hu është për emër vetor në vetën e tretë që I referohet mos prezentit. El-Gaib, quhet në gjuhën arabe. Kur robi, kur e përmend këtë shprehje, e kupton se anasjelltas, ai vetë është mos prezent ndaj hakut pra të vërtetit, qenës absolute të vërtet. Më pas robi kupton se qenësia e vetë në këtë gjendje, mos prezente, nuk është për shkak të pozicionit në ndonjë vend apo në ndonjë drejtim, në ndonjë anë, e tjera, do vëmë, këtu apo aty, nuk vjen për këtë shkak. Përkupton se ai vetë është qenie e papërsoshme, është nuksan, si I preardhur dhe ekzistent I mundshëm në ekzistencë, el hudut wal imkan, dhe si I përfshirë në kohë dhe hapësirë, El meken u e zemen. Përndaj nëse mëndja e vëre këtë detaj dhe e kupton se këto atribute gjënden të këtë gjithat mundshmet dhe të preardurat në eksistencë, atëherë do të kuptoj se çdo I preardhur në eksistencë dhe çdo gjë e krijuar është mos prezent ndaj pragut të shenjtërisë së hakut subhanahu wa ta'ala. Dhe tashmë e një se kjo gjendje e mos prezencës ndot për shkak të distancës si koncept që lidhet me mangësinë, përsosmërinë, nevojën dhe vetëm mjaftueshmërinë. Prej këtu robi beson dhe ka bindjen absolute se haku subhanahu wa ta'ala është I atribuar me shumëllojshmëri të përsosmërive të larta e të shenjta dhe cilat janë të papërngjashme. Dhe ka bindjen absolute se përfytyrimi dhe përshkrimi I Zotit është mos prezent në mendje dhe arsye, prandaj këto perfeksione bëhen të ndjeshme në disa dimensione, jo në të gjitha dimensionet, dhe ndjenja në disa dimensione shtyn drejt ngritjes në grada dhe nivellet saj, e përderisa në realitetin human, këto nivele dhe grada janë të pafundme, edhe nivellet e shokut, si madh që ka robi, për Allahun subhanahu wa ta'ala janë të pafunde. Tham pra që e shok malli që arrin robi për Allahun subhanahu wa ta'ala është niveli më I lartë I përshpirtjes. Kjo sepse prej kësaj gjendje shpirtërore përfitohen kënaqësi dhe vuajtje. Shpirtërore pra, jo vuajtje fizike. Të cilat janë përvijuese, janë të njëpasnjëshme. Sepse robit, përsa I jepet mundësia për të arritur një nivel, ai kënaqet. E përsa nuk I jepet mundësia, ai vuan. Ndjenja e kënaqësisë kur shuhet dhimbja imponon shtimin e kënaqësisë, shtimin e gëzimit, shtimin e haresë. Ky është treguese meqami I shokut për Allahun është meqami më I lartë. Kështu pra provuam se frekuenca e dhikrit që robi bën me fjalën Yahu, që I referohet Allahut subhanahu wa ta'ala në apo I adresohet apo I drejtohet Allahut subhanahu wa ta'ala në vetën e tretë thjellë si rrjedhoi e shok ilallah mallin e tij për Allahun dhe gjithashtu provuam se malli për Allahun është niveli më I lartë I përshpirtjes, pra është meqami më I lartë shpirtëror. Duke dashur që të përmbajemi vetëm këtu, sepse thash edhe në fillim që tema e Allahut është një temë gjerë, e cila nuk shteron ndonjëherë, domthonë të flasësh për Allahun subhanahu wa taala është tërësisht Kur'ani I Kerimi. Po e lëm, po e përfundojmë me kaq këtë pjesën e
lafdhul gjelal, pra emrit të Allahut subhanu wa ta'ala, nga ajeti i parë, elhamdulillah. Për vazhduar në temën tjetër, mbas disa ditësh, e cila do të flasim për Rabbul Alemin, do të shpjegojmë fjalën Rabb, që është Zot, El Alemin, çfarë kuptime ka, çfarë koncepti modern ka në për botrat dhe për universet, e cila ka një prearë dhe ka një gjenes nga komentimi i Kuranit nga imamët e mdhej. Kështu që duke dëshiruar gjithë mirat, duke lutur Allahun subhanahu wa ta'ala që të keni gjithë mirat, përfundoj me kaq. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.